Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit tonë të përjavshëm Meridian 19. I ftuari i mbrëmjes së sotme është zoti Shaban Karuli, një inxhinier hidroteknik, një ndër veteranët e kësaj shkence në Durrës. Sigurisht që i ftuari është në sinkron të plot me aktualitetin, me atë se çfarë po ngjet në gjithë Shqipërinë, ku nevoja për specialistët e hidroteknikës është më e madhe se kurrë. Mirëmbrëma zoti Karuli dhe mirë se erdhët në studion e Meridian 19. Atëherë, e nisim me një emergjencë, me atë të Manskuris, e cila gjendet fare pranë Durrësit. A është e sigurt diga atje? Rezervuari i Manskuris i ka veprat e veta për të mbrojtur. Ka shkarkusi katastrofik që qit ujrët e tepërt që bin binorm, bin kapacitetin e rezervuarit. Por, kur lind nevojë që bin më shumë se sa, nuk e përsjell dot kjo. Edhe sinjalizohet më herë organi teknik që ka drejtoria ujnave, bashkëpunim nëse me prefekturën, që do hapë ulëshusi. Ulëshusi është sare kineska që merë ujë për vaditje. Ajo qitë më shumë. Pra në qofë se të dy vepra, i ka diga dhe duhet i ketë gjenë e punë, këto nuk ka nevojë më për tjera. Në qofë se marim një rast që është shemë shkarkusi, nuk mund të prishën të dy e një herësh, se ke ulëshusi. Pa në qofë se ulëshusi është bloku, atëherë që bëjmë specialisti i drejtorisë ujrave. Mjetët për të zhbloku ka plot. Ka zjarë fikse vetë, presion uj, në poshtë. Hapë sare kinesë dhe fut, ose i saldon një tubë dhe fut tubin dhe jepë presion. Ose mjetët që ka kanalizimet, e ka sonda, të tip sonda, e shponë shu dhe e lëngë zonë dhe ju në tak tak dhe delë. Edhe shpërthe vetë, shpërthene. Po kur kjo nuk bëha të mërë veshë. Që pare qitë rëzikë se pëse ka lëhuj për mbi, ose mund të kurba depresionit ujt, lakështirës, ngrihet më nalë se sa është parashikun për e se ka, është e caktuar e si ku dhe jetë lakështira maksimali që shkonë nga nivelli ujt si përm, edhe si shkonë në trup dikës edhe nuk delë si përfaqe. Qofë se ajo mushet bi, delë, delë edhe të qa dikën. Kjo është, kjo digë mushet herë në 2 vjetë, për arsye sepse ka qenë menduar që të mushet shmerë zenin me elektropomba, do vendosë është i linjë tensioni, do vendosë elektropomba në arsene, do të mushet në kohën e dimit, me qëllim që të shiun plus pomba, të ajtë ishte gatshme për ta mushet kapacitet, me qëllim të ujiste kodrat e tilajt, dhe i rafër ka vajës. Tashi, kjo është këthy në rezervar për ujtë pishëm. Jo ujtë pishëm, po për golemin. Kur parë qitë rastin e kundërshtuam të, sepse nuk mund t'i japësh ujtë pishëm golemin me këte dikë, sepse nuk mjaftar. Dhe më thonë, dhe bësh gjithë të rjetë për një sezon të shkurtën, të fare. Se 3 milion mushet vitë, me 3 milion, të bësh gjithë të tubacionet, deri atje në për gjithë bregdetin e golemit, s'ka levërdi për që e për 2-3 muaj. Ate përnohat dhe ndimër, përnohat pak, për duhet. Verës duhet shumë. Pra duhet një burim tjetër energi, për uj që të ketë 24 orë. Ta morsh nga arzenin, nuk mund të sepse. Specialistët e nivellit hidroteknikës mendojnë që ujë në rëzenit afër dajtit, në Shkoran, ta bëjnë dike dhe të sjellin Durrësit. Edhe i vjen Durrësit jo 700 litër, 600 sa i vjen sot, po të vi 3 metrë kupë. Dhe më thonë me 100 vjetë avancë të furnizohet Durrësit me ujtë pishim nga rëzenit, po në shpatin e dajtit. Ka që ka kjo. Zoti Karuli, ju keni qenë pjesë e projektit
e projektit inxhinierik të rezervuarit të Manskurisë, por edhe inxhinier zbatues në terren. Po. Sa është vëllimi i këtij rezervuari, rreth cilave vite u ndërtua dhe sa i sigurt është ai teksa kanë kaluar gati gjysmë shekulli nga jeta e këtij rezervuari? Ky është ndërtuar rreth vitit 1971, qameti 72, afërsisht, edhe mushet vit 3 milion me ujë shiu direkt. Pra me 3 milion nga 5 në 3, ngele 2 milion kapacitet pa mush. Një kuot rezerv. Po. Ai ka kapacitet 5 milion metër kub. Kapaciteti maksimal. Mushe 3. Atëre 2 jenë me du me erzenin. Po, është bo rjeti erzenin su bo, asë atëre, pëse se dollën disa diga, dollën diga qalliku që së mushe dhe, ja kanë e projektu në rusët. Rusët e projektu qalliku. Merë të 7 milion. 5 me. Po diga e Manskurisë, a është e sigur të kësa ka ngaluar 25 vjetë nga ndërtimi? E sigur të është e, sepse qëno me këto digën tjo... Amortizohen nga koha? Amortizohen, po zakonisht drejtoria ujnë dhe që bënë këta shqipër këto me instrument i provon. A janë ullë shumë, se zakonisht ullën më tepër se sa është mendu nga koha dhe shiu grënë. Se duke e rashi, duke kalu lopët sipër, ose traktori, bëhet luce bishi dhe hargjohet dhe nga paka dhe në qofë se ta zem nga maja dikës, ku hecet, dhe e ke nivelli ujë duhet një gjysëm, ka një linjë, pa pat një linjë është rrezik. Terreni në nështrohet erozionit, vazhdueshëm. Pa, nga shumë, ne duhet dhe të rrje ujë të kontrollojmë instrument vazhdimisht dhe me hirtë cili skrep, moj me dhe skrep diku dhe ta ringrej, ta shoj ta mom kësa ishte. Me mendimi që t'i ruj këtë regusit e projekte, se pos i ruj t'i... Sigur ishi këta i ruj specialistës. Ndërko që shkarkimi për mes ujësielësit që furnizon zonën afër Kavajës, nuk e shmang do të rezikun, pasi sasia e ujë që mund të e reshje mund të bije në rezervuar, është më e madhe në rast të reshjes vazhdueshme se sa si e ujë shkarkuar. Ja, vetëm ky vit është mushë ajo. Që ka qenë emergjent. Edhe habite, si është mushë, di pse se verës besoi ka dhënë golemit. Pra nuk duhet të ketë pas 3 milion. Ka qenë shire të rëmbyeshme në zonën kodrinore të Kavajës dhe ka rrjedhur ujë ndoshta. Së është një ndurës, se unë e di shiu, e njofë mirë. Zoti Karulli. E kam mik. Sigurisht je një ndër zërat më të njohur të hidroteknikës. Megjithatë, ju keni marrë pjesë me projekte, por edhe me zbatime të projekteve në terren, jo vetëm në rezervuarin e Manskurisë, por perëndis edhe rezervuarin e Rubjekës, të Karpenit, Karreçit, Borçit, Rata 1, Rata 2, Ishpit dhe Rrotullit. Sa të sigurta janë këto, pasi në qarkun e Durrësit ka shumë rezervuar? Ju bëti pyeti që është për gjitha. A është e garantuar me Manskuria apo jo? Po si kjo është Rubjeka, si kjo është Metalla, Karpi, Karreç, Bilalci, Rada, kudim, të gjitha këto i kanë këto probleme. Në qoftëse, koordinimi, drejtori ujëra, se të shi... Ne atëherë varëshim nga Ministria Bujqësisë dhe kishin një drejtori të Kastile ato që nuk në litë rëhatë. Ta shti nuk e ti dorë të kujtë ka ngellë. Qofë se këtu, ka ngellë drejtori surin e dorë, as i dikës është garantume. Pse? As një nuk din që pos që një gjysë nga ujë dhe në moj dikës, është e palirushme me erë alarmë, të përtit me të madhë. Është vje e kuqe. Pa. Do përstit me jetë njësë dhe lamba kuqe që kjo dikë është gati parashise, pa besë është shiu, nuk bi kur të themur. A që me tepër një dhe të ngopër... A që me tepër që binë momenti që ngopë dhe u së thitë gjofare, bët direkt. Atëherë, kush është ndjeshim ta bojë problemte? Duhen specialist këtu në prefekturë me dojën, e di pse se për para kur që prefektura e një qeverie,
dhe dërgjëria ujë në qeveria tjetër dhe bashkia tjetër, tërhiqin njëra tjetër dhe zbohesh, dakord. As një smerë të vesh, as palët tjetër, as palët sotme. Ta shqipë, pa ne e borë këte informacion që është një dorë, që edhe them që do e para, kirurgu do zjedhët. Bile themet, ne po luftojmë, gjemi i trajnerë në gjithë botën, po ngullim kam ta gjemë të mirë dhe i lojtarët mirë ta blejmë. Po si të blejmë hidroteknikun? Jo se blejmë, po ta favorizojmë hale. E të japim qërë doj, edhe vetur falës të japsh. Është neglizhuar, por në vendin fqinë e Itali, qarit e digave, apo rast të kësaj natyre quen bomba ujë, pasi kanë efekte katastrofike. Zoti Karulli, nga njësër rezervuarës që ne përmendëm në teritorin e qarku Durësit, cili është aji që ka pelgun më të madhë i mbledhës? Rrethi Durësit ka gjësejt 21 diga që duhen morën konsideratë, sepse që isin probleme për damet që shkaktojnë qofë se shpërthejnë. Rezerva ujore që morën këta 21 digat janë 50 milion metrë kubë ujë. Në total. Moj madhik që ka kapacitet është diga gjatë zotet, po ajo mushet vet nga direkt nga lumë i erëzen vetëm me 3 milion. Kusuri do mush me elektropompo, që nuk janë ndërtu. Po i kjesët do të diskutojmë, dëshë, po kushet ere ka që mushet vet Tarini është, ka 9 milion. Pra, rezervuari i Maskurisë është gati 2 herë më i vogël se i Tarinit. Po, po. Tarin e largë, se kanë pa këto. Ai mund të ketë dritë dhe kuqe, kështi sa largë, bërtet hajtëm një morë, se jam rëzikë për nuk e qajrë i kokën. Pse? Ai ka dhe ujë shumë, për dhe domët mëja. Edhe këtë bërë, për këtë kapi sektorët vogër nuk lejë jo pa prishëtë. Tarin e në gjirin e lartësit. Nështë, tarin e mërë mirë, se hapet edhe që është ndërdu turizë me kudivën këto ara, gjithë pa përdhushme. Dhe në rrasë se vërshon, ara varfërohet toka? Pase heqë pjesën humusit e, se ka shpesit mëllaj dhe ka fuqi kryrësës, se ecën shpejt, se ne jetë dalë ka rrethi metër e sa. Po dalë vje me furi, si me shpecit tsunami. Si pun brek deti, si të bët deti ka jetë këtu. Edhe shka këto dhe dome. Po i halli me i bashku, me i kombinu, me not defekti 2-3. Për një herë. Të bësh shenje plastit është qa. Qa së bëjnë. A mendoni se është keq menaxhim i brezit më të ri të kuadrove? Ndoshta edhe politika ka fajnë vetë këtu. Faktikisht politika ka fajnë. Apo mungesa investimeve? Jo, politika ka fajnë. Pse ka politika? Unë gjoj me kujdes, do bëjmë thotë 70 qytete sheshet se janë komuniste. Sheshet, para bashkive. Dhe gjelbëjmë dhe gjithë të stratët që kalojnë për Shqipëri e për Greqi, të e në Greqi, dhe e afrë Greqisë. Mirë. Ti e familjar vetë, në qofë se ti dhe e kishe shpinë, të kërkoshe i veturë. Abo, jo veturë pa shpinë. Se të thoi që jam bëtë lafare. Po, si lenë të arginaturët, se s'kam fillu ke këneta për ne. Se të thejmë për së të abidesh. Po të mërëj me diga të jërë. Ne në takojnë bëjmë dhe ujësielë si në Durësit madhin, edhe bërë një përshtypje para ca muisht të shi, një nxjeri ri që ishe mërru në hidroteknikë dhe me thonë drejtën, me tha, mërë ti tha, kur ke mërru në 60, asë flitës për kompjuter, po thërë. Edhe ti me ndoni thërë se ne nuk di fare, mos mërë dhe mirë, se ishte i ri fare, sa kështë e mërru. Po priti e hynë në valet, di me kërësit valet dhe po jo, se s'djetë, edhe se kërëse mirë. Mirë, thështë do të bëjë dy pytje, po i gjetë, di një diplomën, teme. Po pas i gjetë, së do të bëjë. Po dhe i gjetë, thomë. Jo, mirë, pas i gjetë. Ta di këtë atër, nuk merë të frënë.
Pra një lloj basti. Do gjethëm. Edhe unë i thash, më podhi belaja, thash në fushkuqe, kur do meshim ujim në tubit madh. Ishi shpu 4 puse, tre nuk e qiqin ujim si përfaqe, mashin diku 2-3 metra poshtë. Njeri 5 metra nalë për në, 400 shtupi, 20 centimsh. Dhe i boshim stacion pombësh mbikte, që ta meshim. Pa e kishte grë 10 metra, 10 metra, ku thyeshet, a i nuk në lodhe. Jep merona në këte, qështë dhe bëjmë vramenën, ledzo libra, hiq se kishin libra të mija. Thras projektusi, nuk e di edhe unë tha, që projekti ke bëti? Po ti se di, unë se di, po kush dhe bëjt? A i tha, mandatori, pa e punëtor. A s'ka asë i libra shpi, unë kom gjithë të libra dhe ti, edhe se di, se ti, ne përfundimisht. Unë të thuj ministri, tha, unë di the ministri, ti kë, nuk është për këtë punë. Thuj edhe. Mi po specialisti që thaj, më davë vesh më shabon, tha, më shabon marak, pse e thash? Kam përnu i herë me italian, tha. Edhe pas e boni, edhe e futon, tha. Kam mërdare, pa frëme, ja fut të tubit, kështu. Pas e ja përdojt e gjithë ato, pjesit dushin. Vide saj kines kësaj këtu larkë, e qiste tubin jashtë jasht pelgut, edhe hyte njëri të lagëshje, me pomë dore, fryëshe, zite ujnë mes dy tubës, e fusë të tubi kësoj, shko të ujnë dile gjithë nëjë. Ja, kështë po gati birët të nëjë, tak, tak, i montoj, hapi sare kinesin, i këte ujnë dile më tonë. Për dy ditë u thaë bërë naja, dhe bërëm dhe, aaa, edhe më thash gjeje. Po të lejnë sonë të thash ta menoshe që që shofë të kompjutër, se kompjutër, gjithë të theti, thash, unë nuk ditë thash kompjutër. Pra një sfit ingjënjërike mes gardës vjetër që jeni juve dhe... A i tha, mëse le për nesë dhe këte se di, thë marovi, po t'japë në jinë, edhe, gjusë orë prapë, edhe dhe se jeti. Do t'japë dhe tetë, jo, thë mëse jepë mu. Ja, mi të rëgohë këta dyja, si bëhet. Pasi prezit të ri, më ngonë përvoja juaj. Mi të rëgohë si bëhet, nuk të i thejmë, thështë, e di pse? Pse, u kërkohëse si gjeldeti, thështë. Si të mush menën ty që si e gjeldeti, po thiti menës. Se nuk mund t'i e gjeldeti t'i hala, se pse, së t'hara, dhe unë se disha. Se unë në pesi e mësove nga i punëtorë. Se i kishe rati, ka rasti, këpëtanë. Pra adhaj nga daj dite, edhe këshu që më burë në shej, po nuk i ditë gjitha. Zoti Karulli, për fatë mirë, Durrësi është jashtë hartës së përmbytjeve të këtyre ditëve të shkurtit, por në të shkuarën, madje jo të largët, Durrësi i Shkëneta ka qenë një territor që gjithnjë është vënë nën pushtetin e ujit. Si pas jush, pse përmbytë Durrësi? Tashi, unë kam eksperiment gjatë në vitin 1985 është përmbyt Durrësi keq, edhe Këneta. Unë munduam të gjejmë pse, sikur ishin e gjetë, vësë si gjetë, pa kishin frikë se mund të dilte sapotim. Se që kishtë ndonë? Hidrovori, nuk i kishte pompat e mjaftushme, elektropompat, i të vojë për të rëmarës. Kishte 7 i 2, 5, po me kapacitet vogullë. Ne shifin që a i punodhe, po prapë nuk, edhe shi bitë shumë, edhe se nuk na ullë të nivellit do të, përfundimisht, më zorëm që është, Maroja, e ka fajnë hidrovori, nuk i ka pompat të mjaftushme. Vumë dy kinezët mëdhaja, qeshtë metrë kube gjysme. Sa vumë ato, vetëm hile që kur në ikshin bëzë zë peshë, po, e në alini pëllë. Ta shi, vim kësot. Pse e bonë unë prefektit të, pse përmbytët qyteti Durrësit, dhe qëfarët masës duhet marim ne?
Me qenë që unë di qarë masash do të meri, thash të jo thejmë këtyre të rive. Ja kam bodhe zyrtarisht edhe ka morë dhe më ka thënë të shqipë, do më lidhëve të ta vendosim, që të ja regullojmë këto punë. Këtu unë ka vu gjithë gjënat që smunjet e Durrësit, gjithë smunjet, kush janë? E di dovanën ku është? E di si bëhet detë kur bishi? Detë. Bëhet ku atë fare. Unë kom bëhë projektin rrugës të rrës, Durrës dhe rrëtë, kam sjellë dy tubët mëj, që këtë pëllë të mërë me zgarët gjata. Nuk e di sa i kuptonë më shumë. Të gjata, jo ata të vogullet rrugës. Se ka është. E ta marë pelgu në matë, ta shërë ke krytë të tupët. E të lidem, ka ure dëllanit. Se atje e kam kanali kryesorë. Se bëjnë këta? I them vajgjushës, po, për 200.000 lekë. Se bëjnë. E ku di unë gjithë dhe të nëmërështë, gjithë e në qingë rima, i pjesë bile nuk ka nëvoj hiqë. Faturën së cilës e paguajnë qytetarët, taksa paguesit. Pa, nuk është. Përfundimisht, janë dëtyre. Hidrovori duhet të maj, duhet kolektori madhë, që është 8 km, prej urës dhe loni, dhe në hidrovori është rrasë 8 km. Po që se hidrovori e marë në boshë se është projektu, kur thejmë boshë dhe më thotë, të shkoj rrëke ujë që të shifet funi kanalit. Po këta lenë 2.20 m. Po 2.20 m vinë kanale tjere. Nuk e di sa më kuptati. O kanali që qënë hidrovore, vinë tjertë. Tënë plotë. Sot s'ka shi, plotë tjera ta. Pra që po drejtori ujën e ma gati, për të me Durrësit, e ma Kastile. Jo Kastile, e ma ka Padia, se Kastile së të banë e. Po më këti. Kështu që shiu e ka të gasime, bidhi qikën delë për mi fushë. Me gjithë të zoti Garulli, besoj se edhe ndërgjegja e ullët që në shumë raste i përdor këto shtretër lumejsh si kosha mbeturina, shkidhin bidon, lojlojnë mbeturina, të cilat i zënë frumën shtretërve. Lumejshmi dhe ka të vetëm. Jo, edhe të kolektorët dhe kanalet ureve të larta në spital. Kanë për heqin, ta heqin këtu. Shpesherë shtrati... Kanë një skavatorë ta heqin. Nuk e ka problemin e ty, këta nuk e ullin. Pasi për fatë keqë edhe komuniteti i përdor shtretërit e këture lumejve, apo kolektorve, si kosha për hedhën e mbeturinave. Mirë kjo, iku, italiani, jo italiani, që ka fitu tender për bo kanal ure të zezat plajë, e di ke kishe ku e bërë rrungaj që të qënë shkurt në bikalimi shkozetit, me projekti temë është bëja. Me kanalet gjithën me perspektivë, mërë gjithë ure të shiut të Durrësit të qoj në hidrovorë. Ka shku italianin, mi ka zo gryka, tak. I thoshe kërë gjejtë ujësjelë së kanalizime, pa e dy vete, tha. Aji, italianin. Mërë dhajt dashë. Po si e dy vete? Unë e të të rovë të vi nga Irlanda e të vi këtu, edhe ju mush me në profesori, thë ashtu se dhe shaboni bana. Kë, jazu. Ta shi unë i thejmë ti, hajti ta zgjidhim. Ato dhe bëjnë, nuk dhe bëjnë, kë këtë lafet të thotë. Ju keni prish, ju regulojnë. Për të regullu e thejmë si regulojt. Kë vetë do bëjnë edhe anë pushtetore, dhe më thënë. Që, se unë s'ka fuqi pushteti, sepse unë. Unë me rëtëm specialisë i kësaj fushë, po më gjojnë shokët e mi vetëm. Pushteti kështu në më gjojnë, pëse se pushteti ka tjetër detyrë. O burë, thëtë, për në mi vend që të në shofin gjithë. Po që të shofin për më Durrësit. Për më Durrësit, pëse? Unë e kam bëhë tubin 2 metra e qerek 2 rjeshtë. Këj më zekë rrëgat. Kërë në gjeri në gjerë. Drejtori në gjerë, se ku e kanë bërë shkollën, hajtë gjerë. A, du më lënë punëta? Të do qarkore, gjithë Shqipërinë, të mos të merë më dhe të lojë zënate. Pa ta more verë, gjithë Shqipërinë, e këptarë, pa jo. Pse, ato diket që më pyte mu e janë të garantu me, pa jo? Arginaturat, pasi këne qenë pjesë e projekteve inxinjërike. Po, kërë bërë projekti, dëtyre projektimit të tharjes kënetës, që kemi hek me gazetarët, ose me kino studien,
Se atërë ishe kitë studi që bërë të këto fazët e marimit. Ajo ka hejtë belanë, se ne ishim su në baltat, këtonë, me qizme, me sen, po... Njën logoritër që naturët që më hyllë këtej. Pikër ishë këtu dojë të ndalesha, se dhe pytja rabës. Pra, deti është imbrojtur mirë si projekt. Pa kam shku me bulezer, me fadron, e kam ullë. Pse kam desh kështë ditë dalë të hynë kënetë. Po si e ullën dhe sot gjo drejtori ujnët, ose kryqjeri ujnët, ose tekniku i zonës, nuk thot gjo, pa i bëtë parë zeni, ka arë që natura që më zvijër zeni në kënetë. Po e di që parë dhe zeni në kënetë, le që bëvarë të madhë shumë, sepse në hargjoj gjithë dhejun, nga e zeni dhe në kënetë e bërë në dhejunë. Edhe është vështije të shi. Të shi në 2005-ën, unë që jam tifoz i kësaj puna, shofë televizionën Hollanda, i ka marrë shumë tokë të etit. E për të etit? 13.000 km katëror, të etit ka lullet më të mirën botë. I ka e krypën, nësëm i zotë. Madje me batizat Hollanda prodhon edhe energji elektrike? Më po, bë lullet më të mirën botë. Ne simit zotë me milë asibim. Ka shkrypëzorë. Mirë që simit zotë milë asibim, dakord, sepse na vinjë s'pi una. Se kështu thara ta. Nuk mund të morim specialistët e Hollandës dhe në bitë menë edhe s'pi una. Mirë, dakord. Ta shë e këthy në banim, a vaja. Pjesët të e kemi banim. I bon ato sradën unë, a morë, thë, në ke hapi perspektive dhe qonë dhe po fitojnë ato që kanarë për e ne, mirë. O, për nafta. Ka zonë gjithë, si s'kujdeset e diti që po shpërtheu i arginatur edhe po shpërtheu nafta qoftë pa u digë, po të shpërthej këshu, nuk pijet as gjo më ndurës, as uj, as gjo. Pse? Nafta hynë për dhe dhe për këto gjithë dhe e kontiminon, si i thonë atë në gjuhë në shkencë. Për mes kapilaritetit. Për kapilaritetet, për senet gjithë dhe hymë në këto flanxët e sari kineskëve, futës se zbërë nafta, se nafta për tek në ryshkën është, edhe s'le birë pa hymë, po pijet ma i ujë. Dhe nëzirë sistemin hidrik të ujtë pishëm, kërësisht jashtë? Për shta, bashkia sot jo, prefektura sot jo, qarku, ka qarka, ka më qarka. Zoti Garulli, sa e sigurt është arginatura në segmentit Bishpall Port Romano? Este, të marohë, hëllon. Qilë veprat, duke matë sasin e borës, akull që përshkrihet në polin e veriu dhe në Antartit, edhe me ndoj që të ngerët nivelli oqeanëve dhe detër. Në ngroja globale. Ka një gjithë shkenstarë të shi me këta arginatura të Hollandës. Po i shofin, edhe po i ngerejnë. Ne jo dhe s'pa i ngarim, po s'pa i baj me ti ku qenë. Ku ishin, dhe bëdo me të larsi ti majmë, me të rasi. Pra, nuk mojnë veshën që po shkrihen akujt. Pa e morë veshën që i ndjej. Se di që ndodhë. Pra, Franko i themi në saj që duhet tjetë nga nivelli detit. Nivelli detit i qetë, po nivelli detit kur fillon era, Një kurizet presidenti i shtetit Maldiveve ka nisur të blej tokë pas 200 vjetës mendojt që arkipelagu i Maldiveve në qarën indian nuk do të egzistoj më. Qyta një ka filluar të mendoj për Maldivianët qëfar të ndodhë pas 200 vjetë. Bile dash me edhiti, për thejmë u ty të shi, jo për shtia të panikur, po si pas meje, me atë larsi që thonë shenstarët, gjithë fushët e bregdetit tonë do të vjenë në ujë. Vjenë në ujë dhe o burra ikë për pishet e male përse. Por shenjet kanë filluar, pasi pikërish në segmentin Bishpall Port Romano, kemi avancim të ujtë detit, bunkerët e ishu shtris janë tashmë të këthyrë në ishujt vejgjil, dikur ishë në teren, dhe duhet them arginatura, e cila shërbenë një kosisht edhe një segment automobilistik, sa e sigurt është në kushtet kur rezikohemi nga përmbytjet për mes kënetës, por nga ana tjetër është deti, forca madhore dhe efekti serë, ngritja nivellit ti. Po kënda zi, është prish siguri arginaturës, nuk ka ma siguri. Pse se ka inflecu nivelli, se kanë mata, se kanë dhanë, hala. Se vazhdo borë, akullit shkrihet,
Shpërndahet, por nuk bin sy shpejt sepse është punë milimetrash në vit që është si përfaqe e madhe, nuk kuptoj, po shef, të gjithuti kjo, kjo e date. Pse hollandezi për ingërin. Se ka vo logaritën gjithsa do ngrihet. Kemi avancim të ujit të detit edhe në fshatin Karpe, në komunën e Golemit. Patjetër. Patjetër. Në 200-300 metra ka avancuar deti. Sidomos të që jemi me detin nga të gjithë, se unë i kam kontrolu gjithë, karavasale malë, karavasale vogë, gjithë këta në rafë ka bus detit. Zoti Karuli, duke folur pak për rezervuarët, ju thanë që janë ndërtuar diku në vitet 60-70, por ato kanë dhe ciklin e tyre jetësor, pasi mbushen nga lumrat dhe vdesin. Edhe sa kohë të tjera mund të rrojë rezervuari i Manskurisë, rezervuari i Rubjekës, Karreqit e të tjerë. Kur projektojmë ne, parashikojmë volum vdekur e quajmë ne. Mbushen nga lumrat. E, me i fjalë, kur vem veprën e që marim ujin, nuk e marim në fund fare. Mendojmë që dhe jetë pelgu, që si e lu ujin të arë, edhe vem mërë në atë këte. Me qëllim që të ketë mundësisë zakonisht, kur grënë nuk vinë gjitha aty, ke kur të shohet ujë. Vjen i pjesë për i pjesë që në rrë dhe një dhe po t'i qosh instrumentin, o bokshu, të më thonë, qofë se këtu e në bledhe, gjusë metrë këtu afer, a ne mund t'i edhe i metrë, më largë. Se s'ka shpejtësi, se flenë liqeni. Grimësat rrinë në tojnë, tyra, gjenë më të shkurë të rrugën bilë poshtë. Kështu që shumë isa rrinë në nej, po qovë se pilgo është i pilzumë, edhe vënon, nuk ka nej dhënë të sakë, me thënë drejtën, me gjukimin tem, ne s'kemi nej di që të themi që kjo doli nga tefteri, se u mush. Ende kanë disa dekada jetë, rezervuarë. Ka, ne. A fërsi sa rronë një rezervuarë në kushte normale, kur nuk ka erozion, kur nuk ka shkarje gurës, dherash, po thanë në përshemët jo si detë, në lushje. Po, rezervuar i thanës. Më të rrojë shumë. Pse i binë mbushtit e rrinë largë. Ka dhe shumë bimësi në anë që në pengon shkarin e dherën. Zakonisht mushen këto që kanë ujë në afer. Për fjallë, vinë rëkete projve, sjellin, edhe nga shpejtësia vinë i pjesë afer, edhe i zënë grykën. Përshemët në kështunë kavajës. Në këshim vu ata i ullëshus i themin ati që të shohë ujnë, për të mlatë peshku. A i për ujitë ishë në altë, për peshku këshim vu në fund fare, pa maru dikën më zunë. Nëse arritë unë, ta shpëtoj dheri sa maru e për uzuaj, nuk vlejti më, nuk kapësh më peshkë. Pse se së është mati se që luci ma shumë, vetëm ato që vinin dili nga porta, sa ishte me porta, ajo që merësh ujë për ujitë, që dilëshin kanal, jash, dike, po që ishte merës, si kapshin do të da, ose në i me grepë. Zote Karuli, hidroteknika dhe energjia hidro kanë një lidhje të pashmangshme. Shqipëria për fatë mirë, 4.7% të teritorit e ka të muluar nga ujë. A mendoni se energjia hidro, e cila veç të tjera që është edhe pastër, ka ende vend për zhvillim në Shqipëri, ka kaskadat të pashfrytëzuara? Ka vend, ka për këto turbinët e rafshta, që i përprodhon, unë di vetëm Austria përprodhon, që i ka marrë dorën këtyre, që nuk ka nevoj për lartësit madhe që i bjeri, si që shfjerëza. Që ka lartësi. Që i bike lopatat edhe gjëron me forcë. Me lasit vogële e përdojnë. Kësa mund tjetë lartësia minimale për të përdojnë një dhe qëmëtarë? Nuk e njofë mirë këtë loje turbine. Se turbinët e në probleme elektromekanike, si tush. Janë, në vinë gatshme ne. Ama në vjen katalogu, po unë s'kam pas rast një të mere me këtë loje. Tjerat po, tjerat i di mirë. Por në qarkun e Durrësit, a mund të zhvillohet energjia hidro, ndoshta në rrjedhën e Ishmit, apo në rrjedhën e lartë të Erzenit? Mund t'ja bësh se funit, edhe qo se së rrinë do të të lërësin, bëj prit, edhe e gre nivellet dhe ja merë. Vetëm ka këte që
Erzeni është lumë, nuk është për shembull si vjosa, që ka ujë dhe për verë shumë. Vjosa ka dhe për verë. Ose drini, për drini të shesh bojë dërgjëntale, së mërët vesh mo drini. Për ullet e Erzenit në verë nuk besoj t'jen më të më dhaja se 20 metra kubuj në sekundë. Jo, në pak farë. Ako më pak? Pak, sepse e shfryzojnë ujë si në kodrë arët dhe të apërës. Nuk vje këte zonë e Shijaku, vje pak farë, bile gati ka të ndiset hiqë. Në qëfar mesatare e rësisht? Pse morën rrëke e vogël farë, me të habit. Më pak se 5 metra kubuj në sekundë? Më pak, pak, jo, asë i metrë kubjo. Gati një përrua? Verë, në verë. Klasë më verë. Ndimën po, se ndimën se kush e merë, se dojë ri. Po ndimën mund të ashosh për këtë rezervarë, për ka shpenzimet mëdhaje me stacionet e pompëve. Do elektrik, do sene. Pse këne, mu të folë pak për hidrovorin. Kur e ndërtumë me dy burime energjie. Që ose njerit i birë rëfeja, tjetë tjetëri. Mirë po, edhe kështu nuk ishte. Për ne në pritë të tjera, me vërtao dy burime, për një kalon flak, edhe ne mojme dhe qojmë hidrovojt, tjetëri kalon durës dhe qojmë shu. Pa i pritë të tjera, mëroj për në dhaja degë edhe kjo pritët. Nërsa, unë me sa dikë, ato Hollanda ka generatorë të fuqishëm. Që kështë të rekur pa dritë, pa energji. Kemi bëhë të shikën, bëhë këto të shikë stacionet e pomëve dhe ure të zeza, me generatorë dhe me shumë. U shumë dritët, me erë një zëvetë ato. Tak, edhe shkenë munges dritë. Energjia për t'i nësë pomëve. Edhe hidrovori kështu do t'jetë. Pse? Pse është borimi dytë kërë merë nga rjeti? Borimi dytë është generatori. Vetë bëra rëfeje generatori, për përkape dhe edhe u dhe marë në thellu, për qameti. Zote Karulli, ashtu si kur se edhe një rezervuar, edhe një liqen për qëllim hidrocentrale, ka ciklin e vetë jetësorë. Marin fjerëzën, e cila është ajo që mban peshën kryesore të prodhimit energjisë në Shqipëri. Thuaj se kanë kaluar 50 vjetë nga ndërtimi këti baseni. Edhe përsa vitët tjera mund të rashërbej fjerëza dhe kur mund të arritë pika e vdekjes e këti liqeni, mas sa dekadash? Fjerëza për shemëll nuk mushet me lumëra. Pse shpatët të këti jenë me gure, me pemë. Lumëra ka i drejshetrali banjës ndërko. Aj, po, se kam qenë në të e prene di, mu se kjo është shumë, e vetë me gjo ka kjo shemën masive, pa e në gurë, shkon me këto maunët i mushët dhe i shkarkot jashtë. Pra fjerëza ka një gjatësi më të madhe, favorizot nga tereni shkomborë. Po, ajo është nuk e që i bënë mo, aqë më shumë, nuk i merë ujë më shumë sësa aqë. Ta shi, vjosës që du me i morë ne, nuk e di si është me Greku se shka bo, dhe Greku e ne, ca, shtremësira. Bojë dërgjëntale ka po projtë tjerë që i këthe mrapsh, nuk e di se nga i qonë, që e përdore energjinë elektrike, po i derën projtë tjerë. Së është ka funi, së është shkollë në Grekia, vjen nga Grekia. Kjo, dhe vulli po. Ka shumë lumëra. Ka lumër sepse vjenë informacione që grynë, na guri. Ka gurë të mëjë. Edhe nuk mund t'i jetë gjatë hidrocentrali. Si shkubini. Po të shko është shkubini në Librasht, është guri, që atëm, ja, këta këtë. Që rëzon nga vjenë për shpatat e molit. Zote Karulli, a është e vërtet apo është një legjendë fakti që pastrimi nga filimi i basenit e një hidrocentrali nga gurët dhe lumërat, ka të njëjtën kosto me ndërtimin e një hidrocentrali tjetër? Unë thema s'ka më shumë. Êshtë proces shumë i shtrejnë. Prandaj, thuet që hidrocentrali vdiqë se pasi liqeni mbyllit ciklin e vetë jetësorë. Një pjesë e energjisë pasta, si që shuuj, është edhe djeli, ose era. Energjia eolike, apo jo...
që do pyet një atë fotovoltaike, me çatit fotovoltaike. Ne. Që janë, nuk janë pista. Po këto tjerat. Qymyri i pist për dhon dioksid karboni, efekt përgjegjës i efektit CERN. Janë mjete që janë nxin jetën botës. Ton duke u trashë ozoni, duke u bë kështu, domethënë do rritë temperaturat edhe bimësit nuk do të shumë realizohen. Thonë shkencëtarët. Megjithëse zoti Garuli, në kushtet kur mund të shtërojë edhe karburanti bërthamor, mund të shtërojë uraniumi, mund të shtërojë plutoni, mund të shtërojë edhe nafta, mund të rikthehet përsëri njerëzimi i qymyrit. Një gjë lash pa thonë unë që për digat. Ndërkohë për ta ezoruar pyetjen e qymyrit, a mund të rikthehet përsëri qymyrit për prodhimin e energjisë termo nëse mbaron uraniumi, plutoniumi? Unë them Shqipëria me erën dhe në panelet diellore, këtë ju më duke si kur e kompenson. Ka të artë. Nevojën. Po në nivel global? Nivel global është problem përse. Parësi energjia është një malë që gjithë një shtrejtojt. Me gjithë të shirë nuk e ti, po ecim për para me këto panelet to. Dihon. Po bëjnë dhe makinat, veturat e këtë ju në... Avion të rritë ku. Po venë shumë gjana në punë me këte. Se këshu është kjo. Po vranë menin e bëjnë. Po se vranë se bëjnë. Deri sa këto, do të prodhu makina me panelet djelore. Aeroplane po është, ja, po uthtoni i të shi. Do uthtoni nuk e di 7 ditë. Me aeroplane, me panelet djelore. Autonomia e karburantit djelore. E. Nuk e di të shohim të birje, po. Se do vi. Një gjë lëshëm pa thonë, dhe për ne i deshëm të të botohash kjo. Si që ka një hidrocentralet uzim, që kur të hapet për të boshatis, mos të hapi alif matraku, do uzimin. Se uzimit sa këto dhe njerëzit. Le tjetë ashtu si thashun ty që mos di, për tjetë i fushës, sepse do jetë 2-3 mirë. Se këshu është ka. Qovë se ti e i vjetër me këtë zënat, s'ka gjo se vjen i ri që ka maru dje. A i le tjetë sa për të mësu. Të bënë ndërthurje eksperiencave. He, pse dhe i duke blerë, do i thrasti me nësi djallës. Shef një dika në gjëra këta që kishe shku me në kura dhe fillo dhe i të ri ndreqet. Nuk bëtë gjeldeti kuf, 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 shu, dhe të krekosët. Pse? Ditë hapi kompjuterin. Të gjej lodra, ku di unë internetin e ta gjejem. Êshtë dhe një kjo. A e bon shkencën e, se bon dhët. Shkencën e bëti që pa e përdor. Po së futë e formule shkencës ti, nuk tel shkencë. Se i thash shumë në ti, mirë, mirë. Pse si mas te e thash pa futë e grurë, thash qa qit e kompjuter jotë. Qa milli, grurë dhe. Po po i futa dhe, dhe. Këte që të thashtu në dytë është i futa për deshe, që do të jo. Nuk e gjene. Pse? A i duhet a gjej, po. Ti si e ndesh me punë, si e vra, si e dirësit. Përboja është gjeme të smuar. E cila për fatë kejtë tu, po neglizohet, apo po shpërfillet. Ti më pyte mu më se prish politika, këte politika e prish të, pse përmytës të Shqipëria. Një herë veriu dhe tani i jugu. Ha? I këni tuftufëta. Shaj palë, lavdroj palë. Unë që e një vëzënati, nuk kanë që ti bëjnë vjosës e ta. Apo ja, pse vjosës dhe regulluje osume aty në qytetë. Beratit. Si thonë, asaj degës i kalën, jo jo në firë, firë. Ka i degë aty, i këto ka bomë më banesa, i ka zohë grykën. Ndërtime në shtretëre dhe lumeve. Sile, po blej grykën dhe. A, harrumë, gjënë më kryesore. Po si mu të mirë mahen këto? Qovë dhe digat. Qovë me lëshu ujtë. Dhe të shosh ujtë dhe hapër se pëse, është rëzik diga. Po ka dhe du tre kachën. Një këtej, s'ka, mos, myte, bërë. Këto duhet prish para, jo ato.
Tënë parat, pse e në parat to? Tënë parat dhe në detyrus me këta, nuk është punë për dhije këtu. Shkatërat dike i prishë dhe to dhe ca tjera. Ma mirë prishë këto, që të shkoj ujt i ki detë. Po ja, kënë gjuti që nga spitali. Dhe në Porto Romano është kanali ujët lartë që mljasë shirët e kodrëve. Një gjeri bashkisë mullë të kam që të mëllët. Se aqë shkollë ka bo. Nuk dje si ka kalu, si ka hy. Unë e thash, më vje keqë të shqipë. Ma mi më s'follë. Se ku fletë i këshu, gjithë thonë kësh me shkollë. Edhe mirë, ka të gjashtë një dhinë më steje, jo më smeje. Se e jote s'ka punë. Bile, po të pysh poplë i mëllët, thotë. Apo ja. Sigurisht. Pse, së kanë dërë dhe banjë të dyë, ta? Dhe vjera keqe. Po hidrovorë, dojë hidrovorë tjetër plus. Po sa është me nduë, sa është logaritur, e di unë. Pse e në bëhë këta që këj ujtë i këj vetë, se këj nuk ka nevoj për energji elektrikës. Jo të shoshe ti ta ngresh me energji, ti këj vetë. Që sistem dhe vetë shkarkimi nga lartësia e kodrave, dheri tek... Shko vetë. Gjeri Porto Romanës. Shko vetë që është Shfrydojmë pjersin, rria dhe në... Ore ti pastroje, ujët e zezë, boj stacion më lidhë gjithë dhe shojë. Këtë ku është bo të shiriju, nuk e di sa e dinë. Së është bo, pëse përdojë, pëse. Shkojnë ven i gocë, që së është për goca e punë, se ati është në qeftë. Lidhë goca ati e. Ato të tamojnë për thëjshë. Sot i Karulli, jemi në minutat e fundit e emisionit tonë. Qfarë keni për të për të shtuar, apo qëfar mesajë keni për dënë? Mesajë i më shky që pa u rakordu prefektura, drejtoria ujnëve, ministria, drejtoria që duhet meret me këtë punë, pa e lanë që të të bëjë drejtoria ujnëve, nuk kanë për të bëjë kur. Edhe, për nuk parashku në fondë për këto, për jos të shikjera shiju, kur të përvjodha, për. Kjo e tërë, sepse... Pra masa duhet marrë disa muaj për para se të ndodhë. Dasmër, ku të bësh dasmër, nuk e ble vishin sot, të kesh tjetë, rritë dhe sot e këthush. Shumë i bukur këj mesas dhe shumë filozofik në urësia populore. Këj thush e shumë, e para, e dyta. Dhaj dëshu, pëse përpikesh me gjetë i lojtarë kajtë mirë, sepse të fitoj skuadra durësit, ose i trajnerë. Meri hidroteknikë. Vlerësoje, jo mu, unë papare jam, merë kur dush, merë, ja papare gjitha këto, sepse, pse ti varrosu këto, që di, të janë të thjeshtë janë papare, edhe për ti bojën papare, po ti, mos vetin, kësh me ne, pa i sësh me punën, a i duhet jetë me punën para. Po që tjetë me punën e i, le thotë të qketi se bojëm, e ka halbojët një tender, të qaj një gjotu dhe hecë, dhe se ka bendet, pëse, a mo hidrotekniku e ndjenë. E ndjenë hidrotekniku. Dhe e nuhatë bombën e ujtë muaj për para, dhe jo kur arrit pika kritike. Nuk rri pa më të ku mu. E sa të më gjoj muaj, të më japi kafe. Unë përkundës një kam për të dhonë në ti, pëse shqyqyrë gjerë dhe. Zoti Karulli, të falenderoj sincerisht për mendimin tuaj atë për të vyera. Të ndëruar... Një kërkes kam unë edhe herë që ju jep një emision, mu them botoni e pa tjetër, qeni e rasin, mu se lini pa botu, pëse nuk e kam halë në unë, se në emisionin tuaj dhe ta njoj unë, se dhe më thushti njoj e pëndeshe. Emisionet dhe të ritransmetohet edhe... Adrianet shijet në një rezetet të gjerë nga Ulqini në Kosovë, në gjithë ulqire më përëndimore. Gjithë shtesi keni ju me botua, di pse? Unë nuk jemi pa jonë, nuk kom halin ti i femun. Kom halin që të gjenë se bepjë, ore, e tha dhe shaboni këtër. Sigurisht që kjo bisedu të ketë edhe jahonën e vetë mediatike, Zoti Karulli. Të ndëruar të rishikues me një veteran dhe specialist shumë të njohur të hidroteknikës, jo vetëm në Durrës, por edhe në Shqipëri, me Zotin Shaban Karulli, kemi kaluar për shumë minuta. Ai na ka dhënë mendime të vyera
dhe ka bërë një analizë të qartë të situatës së përmbytjeve në jug të Shqipërisë, por edhe një rreziku që mund të kërcënojë Durrësin, pasi sistemi kullues është vërtet tetë i brisht. Është ky momenti ndarjes, do të ritakohemi përsëri të dilën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.